Shkoi dhe ulem me ato burrat dhe jetoi me sahabët e Pejgamberit salem, kur çeli historinë e tyre, kur lexoi veprimet e tyre, i hapi librat dhe jetoi me to. Njeriu kur lexon për to, me të vërtetë se sikur ai jeton me to. Sikur dikush e keni parë kur e shikon ndonjë film i cili është shumë ndikues apo i pregaditur mirë nga një regjisor shumë i fortë, ai nuk e vëren gjatësinë e filmit sa jeton me filmin. Dhe njëjtë është nëse dhe kjo fakt është shumë më e lartë që ti nëse jeton me jetën e sahabeve të Pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem edhe të shokëve të sahabeve të Pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem tabiinët që ti me jetuar me to nuk të del koha që të lexojsh dhe nuk ngopesh me historinë dhe veprimin dhe mësimet e tyre të cilët rrjedhin. Për atë Abdullah ibn Mubarekut rahimehullah kur ju është thonë se ai e falte namazin dhe menjëherë pas namazit ikte te shtëpia e tij e i thonin o imam ti hoxhë i madh dijetar i madh pse nuk rrin me ne që të bëjmë bisedë së bashku këtu tha çka të rri me ju. Shkoj dhe ulem me sahabët e Pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem, shkoj ulem me tabiinët, burrat, shoqëruesit e mëdhenj që i shoqëruan sahabët e Pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem, tha i lexoj librat e tyre dhe lexoj ngjarjet e tyre, veprimet e tyre, jetoj me ato, e nëse rri me ju, tha nuk më përkujtoni vetëm se ose më shkatërroni, më futni në gibete, më futni në përgojime, më futni në mëkate, e kështu me radhë, tha kur është në këtë pozitë, tha më mirë shkoj dhe ulem me ato burrat dhe jetoi me sahabët e Pejgamberit salem kur çeli historinë e tyre, kur lexoi veprimet e tyre, i hapi librat dhe jetoi me to. Njeriu kur lexon për to, me të vërtetë se sikur ai jeton me to.